Rrezet e diellit, gjallëri e numri i madh i turistëve. Disa shijonin pamjen, të tjerët kafet e dikush filmat që u shfaqën në ditën e fundit të dokufejsit në Prizren. Organizatori i këtij festivali që solli 246 të tillë edicionin 23 po e cilëson si më të suksesshmin. Shumë misafir, shumë shfaqje të filmave, punëtori për fëmijë, për tritun, punëtori për filmbës, një edicion i festivalit çfarë kemi pas dëshirë ta kemi. Dokufestin po e çmojnë shumë edhe vizitorët që erdhen nga qytetet e tjera e nkas për të. Është një prej festivaleve më të mira të organizuara në Kosovë. Është Prizreni është me fat që ka një festival si Dokufesti ku aplikojnë me mia filma. Edhe turistët që për herë të parë vizituan Kosovën janë të lumtur me përzgjedhjen e filmave. Unë kam shikuar filmat çdo ditë prej që kam ardhur për Dokufest. Më kanë pëlqyer shumë filmat për Palestinën. Përveç filmave, interesim pati çdo gjë që identifikon festivalin. Si vetë kemi prua dhe disa produkte të reja, si pajice, pasqyre, gota, e ato në kanë shku shumë, për kras majicave dhe ato 2-3 herë, ka pos në ka arë gjusë toku, kemi marë prapë. Edhe pronarët e bizneseve nga dy gushti, kur edhe nisi kjo ngjarje kulturore, e që po përfundon sonte, thonë se patën fitime të mira.